Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj, tashmë do të vim me lajmet më të fundit. Në fakt do të bëjmë një kombinim mes Rozana Radit, e cila ka fol për herë të parë pas daljes nga shtëpia e Big Brotherit, dhe do ta komentojmë pak marrëdhënien të Ilnisa Agollit dhe Laert Vasilit. Ju dini shumë bukur që Ilnisa Agolli ka qenë banore e shtëpisë së Big Brotherit dhe ka krijuar në atë kohë, krijoi një lidhje dashurie me moderatorin e njohur Meriton Mjekiçi dhe artistin të njohur. Meritoni me njëherë pas daljes nga shtëpia e Big Brotherit patën disa hamendësime të ndryshme për marrëdhënien e tyre, lidhjen e tyre, jetën e tyre, por që në fakt Meriton Mjekiçi u kthye të jeton në Tiranë. Pasi që Meritoni u vendos me Ilnisën në Tiranë, filluan thashë themet për një nismë të bukur të karrierës, për diçka interesante që do të vinte në fakt në jetën e tyre, por gjërat siç duket u ndalën në gjysmë, ëndrat e tyre u mbyllën në mes dhe dashuria e tyre nuk vazhdoi. Ilnisa dhe Meritoni mbaruan gjithçka në marrëdhënien e tyre dhe Meritoni iku drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës atëherë, më pas për të kthyer dhe për të vazhduar ndjesinë e tij që kishte në media. Dhe aludimet ishin që familja, në këtë rast e Meritonit, nuk ishte dakord që të ketë një marrëdhënie intime me Ilnisën, për shembull Meritoni, sepse nuk e quanin vajzën e përshtatshme për të birin e tyre. Pas përfundimit të Big Brotherit, Ilnisa u bë përsëri shënjestër e medias ros, ku marrëdhënia e saj me Laert Vasilin filloi që të komentohet pafund. U tha që Ilnisa Agolli mund të ketë një marrëdhënie dashurie me Laert Vasilin, por është një diçka që në fakt unë personalisht nuk e besoj në asnjë mënyrë, sepse Ilnisa dhe Laert Vasili kanë një shoqëri të gjatë dhe të vjetër së bashku, që në fakt e kanë kaluar mes njëri tjetrin dhe vazhdojnë ta kalojnë në rrugtimin e jetës së tyre. Ato të dy njihen për zgjuarsinë që kanë, besoj që i ka lidhur gjithmonë libri, i ka bashkuar gjithmonë libri dhe nuk ma merr mendja që ka një lidhje dashurie dhe pse u përfol si një lidhje dashurie. Laerti vendosi që darkën e tij të parë pas daljes nga shtëpia e Big Brotherit, me patjetër që do ta ndante me nënën Rebekën, por edhe me Ilnisën e tij të dashur, miken e tij të zemrës. Por gjithsesi, ajo që ra në sy shumë ishte Rozana, e cila nuk ishte pjesë e asnjë momenti të bukur të darkës Laert Vasilit edhe Ilnisa Agollit. Edhe pse brenda shtëpisë së Big Brotherit dhe atë Nikol Gjufka i Elbasanit nxori fotografi që Rozana Radi dhe Laert Vasili kishin vajtur te kisha e tij për të marrë bekimet nga dora e shenjtë e atë Nikol Gjufkës, domethënë tregonte që kanë një marrëdhënie të gjatë së bashku, duke e njohur edhe nënën Rebek, pasi që Rozana dhe Laerti banojnë në të njëjtën hyrje, por gjithsesi kjo situata nuk është se ishte një situatë e pakapshme apo një situatë e pa imagjinueshme për fansa që Laerti dhe Rozana nuk do takohen më njëherë pas daljes, për të mbajtur gjithmonë sekret atë fjalën që ato e thanë brenda shtëpisë së Big Brotherit, që nuk njihemi. Por gjithsesi Rozana ka reaguar për herë të parë pas daljes nga shtëpia e Big Brotherit, duke shkruar në Instagramin e saj zyrtar në këtë formë: I përullem publikut për gjithë dashurinë dhe vlerësimin në këtë udhë fantastike jete. Finalja ishte e mbushur me plot emocione të bukura. Jam ende duke kërkuar mikrofonin në trup dhe gjumi nuk e kam bërë të plot. Falenderoj Top Channel që më bëri të shijoj një eksperiencë unike. Sara Hoxha dhe Ledion Liço, faleminderit që më ftuat të jem pjesë e një udhëtimi që destinacion e kishte me emocione të forta. Je në krye të një treni që nuk ndalet, i thot Lori Hoxhës, dhe faleminderit gjithë skuadrës fantastike, Big Brother, autorëve, në veçanti autoren time Petrina Gorica, dhomën e rrëfimit, regjisë teknikëve dhe gjithashtu që u kujdes që ky udhëtim të jetë i paharrueshëm, jo vetëm për ne që jetuam, por edhe për publikun, u jam mirënjohëse për gjithçka. Ky është reagimi që Rozana Radi ka bërë në Instagramin e saj, por mbi të gjitha për të kuptuar edhe marrëdhënien e saj që ka me Laert Vasilin. Dua të marr mendimin tuaj rreth këtyre gjërave që ne komentuam.